Kryeministri Zoran Zaev e shfrytëzoi samitin e vendeve të Ballkanit perëndimor për t'u takuar edhe me kryeministrat e Shqipërisë dhe të Serbisë. Pas takimit me Brnabić, të dy krerët e qeverive përkatëse kanë konstatuar se ka hapësirë për thellim të bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve. E me Ramon u bisedua për marrëdhënien ndërfshinësore. Të dy kryeministrat thanë që të dy qeveri do të orientohen drejt politikave konstruktive. Kryeministri shqiptar theksoi se marrëdhëniet me Maqedoninë kanë qenë gjithmonë të mira. Është shumë e thjeshtë. Sa më fort Maqedonia, sa më demokratike Maqedonia, sa më suksesshme Maqedonia, aq më fort dhe më mirë Shqipëria, sepse në Maqedoni jetojnë shqiptarë që janë popullsi shtetformuese dhe sa më mirë tjenë ata, aq më mirë jemi ne. Në deklaratë për media, Zaev tha se Maqedonia është një ndërfituesit më të mëdhejt nga ky summit. A i theksoj se do të ketë për krajt të rëndësishme për projekte infrastrukturore, por edhe për tjera fusha që kanë të bëjnë me integrimin e vendit në BE. Kryeministri po shoqërohet edhe nga ministri i punëve të jashtme Nikola Dimitrov. Ai u takua me homologun e tij italian Angelino Alfano, kurse nga ky takim të dy ministrat përcollën mesazhin se janë të vendosur që të punojnë së bashku për stabilitetin e rajonit.